Okej, kërkon çifti një kangë, dy, tri, mirë, po nëse ta bën një listë me 7-8 kangë, është pak ty po të ndrron, po të tjetërson, kushtimisht po e them. Ka ndodhë edhe ajo me ardhë me listë, mirë po kam shku dhe kam bisedu. Sepse na është mirë nganjëherë dhe neve me na e besu atë gja se e dim që nashta një diçka që e kanë kërku nuk mundet me funksionu ose nuk funksionon mirë. Është mirë edhe këto me ndëgju. Unë jam për me ba ma s'miri n'botë Po, dasëm. Për shkak të çiftit që më kanë ftu e respektit të gjithçka, po unë kam punë edhe kam qef me dalë shumë mirë. Mirë e ma mirë në dasëm. Kështu që me bisedime ka ndodhë që ndoshta edhe kemi ndryshu diçka, po ka ndodhë edhe kemi shku listët qashtu edhe qysh kanë kërku. E pat thonë njëherë Afrim Muqiqi në këtë studio, në këtë emision, që motra e nusës, natën e dasmës, e ka kërku shembull ne po ndahemi. Ajo është një farë kërkesë absurde, kot. Unë nuk Si m'ja pas një natë i motrës. Pas këtë vit, unë pas një kërkesë të çuditshme, kishte qenë një kangë për vjehrrën edhe nusen, po ish kon me inteligjencë artificiale. Okej. Edhe më tha, tha, ka mundësi, thash, qyre, mundësia ekziston, po mos po del keq. Atë se gjithmonë okay, ta po. ndëgjojmë. Atë të e, e parë si nuk nuk ishte, domethënë thjesht se kur është muzika live, çdo gjë që është playback nuk i jep shpirt asaj atë asaj pune, a vjen. Kështu që Po kanë fillu këto playback me u bë nga një kangë për shembull, sepse e dojnë qashtu qysh ju ka tinglu, qashtu me tinglu edhe ato, edhe pse na i knojmë krejt live. Mirë po, është dëshira aty në fund fundit edhe... Po, po, jo, na jemi për ta. Po. Dhe si, si, si më dhënë si landës e muzikës, sa shpesh të ka ra me, me këndu në dasëm të ish nxënësve tu? Po, shumë shpesh më ka ra, po më ka ra një vjet e kom pas rastin që më ka ra me këndu, se sinqerisht kështu, nashta për nga pamja ose mosha, më me tinglu e i ri ende, po mu ka vjet e kom pas rastin specifik kur i kom knu fëmis, të atyne prindërve që i kom knu mas luftën dasëm. Kjo, kjo dhe ka ndodhë në Vushtrri, do më thonë, edhe kjo ka në fort një emocion, kështu, do aty, as nuk e kom besu, as nuk e kom pritë, edhe kur më kanë thirrë ata, edhe zakonisht dasmat e para kujtohen shumë.